Festivali i filmit me metrazh të shkurtër dhe dokumentar Dardan Fest ngriti siparin edicionit të tretë mbrëmë te Piramida e Tiranës. Ato e vlat. Në ty e kam. Në një kohë kur shoqëria është në një zhvillim të pandalur, Dardan Fest përzgjodhi që këtë vit projeksionet filmike të krijoheshin në temën e urbanizimit, zhvillimit dhe qytetërimit për të reflektuar probleme dhe ndryshimet e një pasnjëshme që pasojnë jetën e përditshme. Temat i kishin goxha delikate, sidomos tema e moshës së tretë. Vetmia, braktisja, po thuaj se s'kisha tema dashurie, ke. Kam përshtypjen që dashi tema dashurisë si përkasin prezit tonë. Është përzgjedhur kjo temë sepse kjo ka në thelb njeriu, ka në thelb individin. Përgjithsisht urbanizimi ndihmon qytetërimin, por në një masë të madhe dhe e trazon atë. Mbi 750 aplikime nga gjithë bota dhe vetëm 14 prodhime janë selektuar për të shpalosur publikut gjatë 4 netëve të festivalit, ku një hapësirë dhe mbështetje i jepet studentëve që aspirojnë të jenë kineastët e ardhshëm. Mbi të gjitha është një festival që promovon edhe punën e studentëve dhe mund të them nga aq sa kam parë, ka për tyre që janë afruar shumë, mund të shohin edhe punë mrekullueshme studentëve. Dardan Fest do të mbahet deri më 3 nëntor, ku do të përzgjidhen edhe 3 produksionet filmike më të mira. Se të gjithë flasim e qi.